Ya y me lo sentí de petición. De quién me acabó de hacer mal. Somos una bellísima que está en el mundo. Y hasta no te dice de quién me acabó. De quién viste la que ahora. Sedemos pod njego diasporu na šom punu rečanč, kako po njo. Elve, to je tak suprizuar mnoštori krimbi tun, da pa mi je tudi na šumoče. Andrejče. Falishtirit gjithë diasporës, kur nuk hezitojni asë gjëmat voglem për familjarët e vetë, duam shumë, falishtirit, si jemi në paspak dhe shkojmë të nana. Që të shkruajmë për ty, por asnjë nuk mjafton, sepse ti meriton shumë. Nga aja ditë kur baba nuk është në mesin tonë. Ti je për ne nën botë. Ju jeni shtylla shtëpisë tonë. Ju jeni drita shtëpisë tonë. Sa herë që marr rrugën për Kosovë, vi me shumë vullnet. Sepse me prej nëna ime, drita ime me duar hapur, vi e një gjë. Do të visum shpejt, e të takoj, e t'i put atë duhet të ata, që në rritë me shumë mund në shumë sakrifisa, dhe presa jënë. Në shumë dashuri për ty, të përshakon nga lartë, jodi juaj dhe ty, në bashkërten i krijen. Temi Albudena, Albioni, Suvella, u të dojnë shumë, u i me gjithlinde edhe shumë të tjera të rritë. Po për tjela dhe sotë fatë? Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.